Pas titullit kampion në kategorinë U9, Vllaznia nuk ndalet me rezultatet pozitive në sportin e mundjes. Ekipi i drejtuar nga trajneri Altin Anza ka shkëlqyer në Kupën e Shqipërisë për U15 dhe U17 zhvilluar në qytetin e Beratit, duke konfirmuar edhe një herë cilësinë dhe përkushtimin ndaj brezit të ri sportiv. Amer Faslia dhe Muhamet Tula u shpallën kampion kombëtar në kategorinë U15, ndërsa medaljet e argjenta fituan Uneis Hafizi, Enes Anza dhe Amar Brahimi. Kontribut të rëndësishëm për klasifikimin ekipor dhanë edhe sportistët Hadiz Bashi, Ergi Muçobega, Bekim Ramekaj dhe Halid Ulçinaku, të cilët ndonë se nuk fituan medalje dhanë paraqitje dinjitoze. Në renditjen ekipore, Vllaznia U15 u rendit e treta në Shqipëri. Në kategorinë U17, Vllaznia u përfaqësua nga vetëm një sportist, Amer Ulçinaku, i cili u rendit në vendin e tretë në peshën deri në 80 kg. Menjëherë pas garës në Berat, mundësit shkodran morën pjesë edhe në turneun ndërkombëtar Akileat në Larisa të Greqisë, ku ishin pjesë e ekipit kombëtar shqiptar Amer Faslia, Enes Anza dhe Amar Brahimaj, ndërsa trajneri Altin Anza udhëhoqi ekipin si trajneri i përfaqësueses. Këto rezultate janë një tregues i qartë i punës së palodhur të trajnerit Anza, i cili po formon një brez të ri të artë në mundje, duke rikthyer Vllaznin në majat e këtij sporti në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar.